Videoja virale e të rest nga Librazhdi, Arbana Osmani, jep deklaratën e saj. Të vjen keq që rrit fëmijët në këtë vend. Moderatori Arbana Osmani, përmes një bisede virtuale me ndjekësit në rrjetet sociale, ka dhënë mendimin e saj për rastin e vajzës nga Librazhdi, të cilës të familjarët e bashkëshortit e dhunuan pasi e kapën duke e tradhtuar bashkëshortin e saj. E pyetur nga ndjekësit për këtë rast, Arbana ka shkruar se ky është një nga ato rastet kur të vjen keq që rrit fëmijën në këtë vend, ndërsa e ka cilësuar turp që mediat i dhan kaq jehon këtë rasti.